Falenderimi i takon Allahu subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, jemi në këto ditë të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit. Jemi në këto net të fundit të këti muaji të bekuar. Në këto net të shtrejta, në këto net të mdhaja, në këto net me mirësi të shumta, e në këto net me shumë vlerë. Ku se cili prej nesh mundohet që t'i shton ibadetet, se cili prej nesh mundohet që të realizon sa ma shumë adhurime dhe Allahut Azza wa Jall, duke filluar me namazin, e me agjerimin, e me zekatin, sadaka, lezim të Kur'anit, dhikër, lutje, e kështu me radhë, me shpresë që me këto ibadete të ngritemi tek Allahu Azza wa Jall. E ne lusim Allahun Azza wa Jall, që Allahu gjitha këto ibadete të ne pranon. Nuk ka dyshim se jemi duke përjetuar knaci të madhe gjatë këti muaj të bekuar, gjithë muslimanët në përvendet të ndryshme të botës, po edhe ne si një popull i këtyre vendeve, jemi duke përjetuar knaci të veçanta, knaci gjatë ditës kur ne agjerem, kënaqësit e iftarit ku i sheh muslimanët në sofër në përvendet të ndryshme të cilët ulen që të presin iftarin, kënaqësi në gjamit tona në namaze e në teravi, kënaqësi në namazin e natës, kënaqësi në gjitha vendet ku lulëzon islami dhe lulëzon ibadeti i muslimanëve ndaj Allahut Azza wa Jall. Mirë po, në mesin e kësaj pamje dhe në mesin e kësaj kënaqësie, ku vazhdimisht i shohin me syt tan qoftë duke qenë prezent apo në vende tjera ku përhapen fotografi të shumta edhe video të shumta të muslimanëve të trojeve tona, të cilët në vende të ndryshme dhe në mënyra të ndryshme e adhurojnë Allahun Azza wa Jall. Kjo për gjithë neve është një kënaqësi e madhe dhe ne themi Elhamdulillah. Mirë po, në mesin e njerëzve dhe në mesin e popullit do të gjesh një numër të vogël të atyre të cilët kjo pamje dhe kjo kënaqësi dhe kjo bereqet dhe kjo lulëzim si kur i godet në zemrat e tyre. Tha Allahu Azza wa Jall, fi kulubihim marad, në zemrat e tyre ka smundje, atyre të cilët ju pengon gjamia, atyre të cilëve ju pengon besimtar, atyre të cilëve ju pengon hoxhallar, atyre të cilëve islami nga gjitha anët u azen rrugën, fi kulubihim marad, ata në zemrat e tyre kanë smundje, e nga kjo smundje gufojnë me fjalët e tyre, me mlefin e tyre, me urrejtjen e tyre, me nxitjen e tyre me shpresë që do ta shuajnë këtë dritë e cila nuk shuhet asnjëherë. Kjo është feja Allahut Azza wa Jall. Po sa vite, e sa shekuj, e në sa mënyra, njerëzit janë munduar që ta shuajnë fejnë Allahut Azza wa Jall. Tha Allahu në Kur'an, yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim, mundohen që ta shuhen dritën Allahut me gojat e tyre, me frimat e tyre, wa ya'ba Allah, mirë po Allahu nuk pranon. Mundohen ta shuhen dritën Allahut në mënyra të ndryshme, duke përhap gënjeshtra, e duke përhap lajme të rrejshme,
e duke përhap lloj-lloj shpifje, e duke folur kundër hoxhallarëve, e duke folur kundër besimtarëve, e duke përhapur lloj-lloj gjëra të ndryshme me shpresë që ndoshta dikush do të ndikohet dhe nga Islami do të largohet, Islami ngritet edhe më shumë. Islami përhapet edhe më shumë. Xhamati shtohet edhe më shumë. Muslimanët ndryshohen dhe përmirësohen edhe më shumë. Namazlit shtohen edhe më shumë. Të mbuluarat shtohen edhe më shumë. Dhe kjo ju dhënë në zemër. Inna alladhina kafaru. Ata të cilët nuk besojnë. Ata të cilët janë jo musliman. Po qofshin edhe disa që paraqiten musliman. E që në zemrat e tyre e mbjellin jo islamin dhe mbjellin hipokrizin, ata bën çmos deri sa Allahu azza wa jalla yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, japin pasuri të madhe që ti pengoj njerëz nga rruga Allahut azza wa jall. Çka do të ndodh? Fa sayunfikunaha, do ta japin pasurinë, do ta shpenzojnë pasurin, do ta hargjojnë pasurin, e pastaj fasayunfiquna thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Kjo është fundi, me garancë prej Allahut azza wa jall. Do ta japin pasurin, ajo pasuri në fund do të jetë pikëllim për ata dhe në fund do të dështojnë. Feja Allahut azza wa jall nuk ndale, edhe në këtë troje që ky popull nuk është sot musliman, e asë nuk është prej dje musliman. Ky popull është me qindra vite, me shekuj është musliman. Në këto vende është tire zani, me shekuj. Në këto vende është falë namazi, me shekuj. Dhe ne gjyshrit, edhe stërgjyshrit, edhe stërgjyshët e stërgjyshve, edhe 500 vjetë mrapa, ne jemi musliman. Elhamdulillah. Dhe Islami do të qëndron në këto troje, insha Allah, deri në kiamet. Por deri sa kemi musliman, të cilët kapen me dhëmbahu, për fejnë Allahut azza wa jall. E sa dhuna është ushtruar edhe në këtë popull, në për sistemet e ndryshme, ku janë burgos hoxhallarët dhe janë vrar besimtarët, dhe është ushtru dhune madhe që njerët të largohen nga Islami. Islami është tuar edhe ma shumë. Wa ya'ba Allah, Allahu nuk pranon dhe s'mund do ndryshe përvec se si don Allahu azza wa jall. Kanë thonë djetarët, Islami i përngjan ati topit që sa ma shumë i bije, ma shumë ngritet. Sa ma shumë që i bije ti për tokë, a i vetëm se ngritet edhe ma shumë. Kanë thënë djetarët, Islami i përngjan asaj pejme, që sa ma shumë i ashkurton degët, a jo vetëm se rritet edhe lullëzon edhe ma shumë. Deri sa donë Allahu azza wa jall, që kemi raste konkrete të atyre të cilët flasin edhe shpifin kundër Islamit, Allahu në shtëpijat e tyre dërgon edhe qonë musliman. Armiku më i madh i Islamit, djali i tij, namazli. Subhanallah. Armik i Islamit i madh, i cili nxjerr mllëf nga gjua e tij në trojet tona, vajza e tij me shami. Po kjo është feja Allahut azza wa jall. Wa ya'ba Allah. Allahu nuk pranon ndryshe. I gjithë njerëzimi ngritet në kam. Kjo është feja Allahut azza wa jall. Dhe kështu ka ndodhur gjatë gjithë historisë. Dhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ishte një idhujtar i madh, një armik i madh i Islamit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhi pejgamber, ky njeri e filloi armicin edhe kundërshtimin, derisa e shifte veten mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tha, ku gjeti Zoti ta çon atë pejgamber, po unë jam më i madh se ai. Unë mesin e me kazve jam pris, jam prit daluarve. Nuk kam zgjodhi Allahu mua, e pas ka zgjidh Muhammedin
صلى الله عليه وسلم في لوي قريتين اذا فيالت كندر بيغمبيري صلى الله عليه وسلم الله زبريتي آيات اذا ثا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر الله يبشكروان جيدين اكتين يريو اتيلي من دوي شكامون تثات كندر محمد صلى الله عليه وسلم كل مكاسي تنيوهن جايوش بسنيكو جايوش اتيلي جدهار اثات تورتيتا جاي نوكا غني اسنهار جاي روان امانيتين ايوش ادريتي Çfar mund të thot kundër këtij njeriu? Mendoj, edhe mendoj, edhe bani analiza dhe u mundua që ta gjej një fjalë që ndoshta njerëz do ta marrin dhe do ta përhapin. E pastaj tha: "Fa qala in hadha illa sihrun yukthar." Kjo është vetëm një magji. Kjo është një magji që e ka përhap Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe njerëz po ndikohen nga magjia e tij in hadha illa qawlul bashar këto fjalë të Kur'anit këto janë fjalë të një njeriu ky i cili e kundërshtoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte armik i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte armik i madh i islamit ky njeri quhet Walid bin Mughira. A dini kush është Walid bin Mughira? Walid bin Mughira është njeriu nga i cili lindi Khalid ibn Walidi. Subhanallah. Yukhrij al-hayya min al-mayyit. Allahu e nxjerr të gjallin nga i vdekuri. Ky armik i Allahut, mirë po, prej ti Ardh në jetë Khalid ibn Walidi i cili u quaj Seifullah, shpata Allah. Kështu ka ndodhë gjatë gjithë historisë, Ebu Gjehli, kush nuk e njeh Ebu Gjehlin, armik i madh i islamit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, hadha firaunu ummeti, ky është firauni umetit tim, gjdo popull ka pas firauna, firauni ti umeti është Ebu Gjehli. Mirë po nga Ebu Gjehli ardh i krime Djali i Ebu Gjehlit I cili jetoj afër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Dhe ra shahid në rrugën Allahut azza wa jall Dhe kështu ndodh gjatë historisë Deri më sot edhe të tu edhe më tutje Feja Allahut azza wa jall rritet Feja Allahut azza wa jall përhapet Feja Allahut azza wa jall ngritet Sa do që ka mundësi ti pengon dikujt, sa do që ka mundësi dikujt ti dhamin syt, e sa do që ka mundësi që dikujt ti dhem zemra. Kjo është feja Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është gjemati i besimtarve, në këtë vend dhe në vende tjera, në gjitha trojet shqiptare, ku besimtarët musliman të këti populli lullëzojnë, mundohen që ti nështrohen, fesë Allahut Azza wa Jall, të ecin në atë rrugë, që në mëson Allahu Azza wa Jall, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në garantoj, vetëm varet për neve, a do të kemi hise, a do të jemi të radhitur në këtë gjemat, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të hin fjala la ilaha illa Allah aty ku ka arritur nata edhe dita ku ka arrit nata edhe dita në çdo vend të botës në çdo vend do të arrin fjala la ilaha illa Allah vetëm varet prej neve a do të qëndrojmë edhe ne në këtë fjalë a do të ecim edhe ne në këtë fjalë që ta marim shpërblimin tek Allahu Azza wa Jall e ne mundohemi në këto net që ta arim shpërblimin mi po jo vetëm në këto net në këto net, në këto dit në Ramazan edhe pas Ramazanit dhe insha Allah deri në vdekje do të qëndrojmë musliman do t'i edukojmë edhe fëmijët tanë me islam do t'i edukojmë edhe nipat edhe mbesat tona me islam
me shpresë që Islami ngelet edhe të qëndron në këto vende deri në ditën e Kiametit. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, musliman ton të këtij populli, Allahun në Islam të forcon. Rinin ton Allahun në rrugë të mbar të udhëzon. Gjematin e gjamiave tona Allahu të ashton. Besimtarët e namazit namazlit Allahu edhe ma shumë të shton. Motra tona të mbuluara në përshtëpi tona e në përvendet tona Allahu të shton. Muslimanët në rrugë të drejt, në rrugë të Allahut, Allahu Azza wa Jall të forcon. E ashtu si që jemi bashkë në këtë gjami dhe në gjitha gjamiat dhe në gjitha vendet tjera, Allahu Azza wa Jall në gjennetin e ti të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.